Bregdeti i Darzezës në Fier është kthyer këtë të shtunë në një pistë garash me kuaj. Aktiviteti është zhvilluar për të 5-ën herë me pjesëmarrës nga e gjithë Shqipëria. Gara e cila u zhvillua me pjesëmarrjen e 5 ekipeve, të cilët garuan në stil të lirë, në një gjatësi prej 5 kilometrash, është ndjekur me mjaft interes nga dhjetra shikues të ardhur jo vetëm nga Fieri, por edhe nga zonat përreth. Në këtë garë shpejtësie, fituesu shpall Antonio Gini, i cili u shpreh mes emocioner se ky sport duhet të marrë më shumë vëmendje në vendin tonë. Po, shumë mirë, shumë i lumtur. Edhe besoj gjithë ato televizionistë që kanë këtë garë, janë shumë krenarë, shumë adrenalinë u kanë. Vlen një spektakël e më të mirë fitun. Edhe shiqur se i bën do sporte të bukura. Jo, un kam mbi 20 vite që jam profesionist në kajt. Por jam edhe profesionist në qenë me hipizmin dhe me shpejtësinë. Po që kjo ishte një garë tjetër e veçantë. Edhe besoj se do të bëjnë edhe shumë tjera gara më të bukura. Organizatorët Bekim Toro dhe Sajmir Kajoshi pohuan me keqardhje se ky sport me qindra dashamirës në vendin ton nuk po merr vëmendjen e duhur dhe është tërësisht jashtë vëmendjes së Ministrisë së Sportit. Ndërkohë, e veçanta e kësaj gare ishte pjesëmarrja e një konkurrenti 12 vjeçar, Roan Kallbaçi, i ekipit Dursak, i cili është tepër i apasionuar për sportin e hipizmit. Un jam 12 vjeç dhe është hera parë që marr pjesë në gara me kuaj. Për të marrë pjesë isha në vendin e tretë dhe thjesht jam mundu të jem vetvetja aty dhe mos të kem frikë. Ka ardhur koha që Shqipëria të ketë një federatë të mirëfillt. Hipodrome dhe ambiente të përshtatshme janë shprehur një zëri garuesit, pasi do të tërhiqte jo vetëm pasionantët e hipizmit, por edhe turistë të shumtë.